trenëntor, 1423. Hungarezët i shpartalojnë turqit në betejën e Nishit. Skënderbeu gjen rastin që po e priste prekohësh. Në mes të gjithë asaj rrëmuje, ai me njerëzit e tij braktisi ushtrinë e sultanit të drejtohen për në Shqipëri. Ndërkaq Skënderbeu kishte kohë për të organizuar dhe mbledhur ndihmë për kryengritjen. Mbledhjet e fsheta muaj më parë kishin vërtetuar gatishmërinë e masave të popullit. Por a do të mund të vallë ai që të binte feudalët për të formuar një ushtri që do dëshironte Shqipërinë nga Turqia? Shumë shpejt ai do të merrte përgjigjen e tij. Si erdhi ky ndryshim? Për një kohë të gjatë mendoja se isha një luftëtar i madh. I stërvitur shumë mirë, i zotit dhe i fort në betejë. Fitova nder, lavdi, gratë e lartë, dhe si shpërblim për besimin ndaj sultanit, tokat e tij me tij. Por e gjitha kjo nuk do të ishte e mundur, po të mos ishte vullneti i zotit. O mik, tek flija pa shëngjergjin hipur mbi një kalë, me një shpatë të artë të zhveshur në dorë, i cili më tha të tregojë burrë se do ta mund Sultan Muratin dhe ushtrinë atij të tmeshëm. Ai më tha se krau i Perëndis do të më mbrojë mua dhe popullin tim, dhe se në qiell është shkruar që do të rrojë dhe do të vdesë si mbret i Shqipërisë. Pastaj shëngjerje zgjati shpatën me këto fjalë: merre këtë shpatë, armë që ta dërgon dora e Zotit vet, dhe me këtë shtri për tokë të gjithë armiqt që luftojnë kundër teje, kundër Shqipërisë dhe Krishtërimit. Kjo mëndër më ka çuar zemrën peshë. Tani nuk druhen. Kjo është një gjë e mrekullueshme, Gjergj, që flet për besimin e patundur që ti ke ruajtur në zemrën tënde për vite me radhë. Tani duhet ta bësh të qartë çështjen për cilën lufton. Tu e gjesh nga mendja njerëzve dyshimin që të ndjekin pas me dëshirë dhe vullnet. O mik, dëshira ime nuk është që të bëhem simbol i fesë, por një njeri me zemër të vërtetë. E kujt kishe ti abes? Nuk dua të filloj një luftë tjetër të shenjtë. E vërteta është ajo që mund të besohet në zemrat e njerëzve. Po, miku im. Dhe e vërteta është e pavdekshme, siç është i patundur besimi te Krishti. Mos mendo se mund të japësh besën tjetër kujt veç se Krishtit, sepse në sytë e Perëndis ekziston vetëm një kish. Ndarjen e ka sjell mëkati i njeriu të tjerë. Po kjo që kërkon të bësh ti është një gjë e mirë shumë, edhe unë nuk kam asnjë dilemë për ty. Nëse Perëndia të ka përgatitur për një moment si ky tani, historia do ta vërtetojë këtë gjë. Tani e kuptoj se çfarë duhet të bëj. Oj lart i Zot, ti që shën në zemrat e njerëzve, dëgjoj lutjen time sot. Më mëso të vërtetën, që të flas nga zemra si njeri i denjë për ty. Nderë më këtëm pa kufi, por i gjithë nderi të përket ty, dhe unë me prullësi e besoj se ti më ke përgatitur për këtë kohë që ti pri popullit shqiptar. Por të lutem më atë, si pas vullnetit tënë njerëzit tjenë të lirë, dhe ti një ditë të sjellësh lirinë të gjithë shqiptarë. Betohem se do t'jem në shërbimin tëndë dhe të biri tëndë Jezu Krishtit. U bëft vullneti juaj mbi tokë, kështu si që është në qiej. Amin. O burrat e Shqipërisë, kjo është një ditë e lumtur për mua. Liria mbretëron aty, ku askush s'mund na grabis. Ajo është në zemrat tona. Sot
Historia kërkon të rikthesh Shqipërisë trashëgiminë e vet. Vëllezër, nuk ka për njeriu detyrë më fizike se sa të mbrojë vendin e vet. Për 25 vjet me radhë, unë isha larg në Valladolë. Por Zoti i Madh e Mëshirshëm më theu përsëri midis jush. Dhe në saj të hirit të tij, Shqipërisë do t'i rikthehet liria shumëpritur. Unë jam shqiptar. Bravo Shqipëria! Dhe do të luftoj si ti. Për 25 vitet që vijuan, Skënderbeu u dhoqi ushtrinë shqiptare nga një rafitore në tjetrën kundër shtypjes së turqëve. Ai qëndroi besnik çështës së tij deri në vdekjen e tij në 17 janar 1468. Shija e lirisë ishte e këndshme, por Skënderbeu kishte arritur më shumë se sa mendonte ai, sepse shqiptarët për herë të parë në histori u bashkuan në një flamur të vetëm.